Qarku i Shkodrës konfirmon të parin rast me grip shpendësh. Ai u konstatua në fshatin Barbullush në bashkinë e Vau të Dejës. Pas analizave të kryera janë zgjesuar dhe groposur 130 shpend. Kjo ferm ishte me 130 shpend, cilët janë zgjesuar gjithë si pas të gjitha procedurave që parashikon ligji. Origjina e infektimit nuk dihet, por me njëherë është bërë izolimi i fermës dhe dezinfektimi i saj me qëllim që të shmanget mundësia e transmetimit. Prej një jave në qarkun e Shkodrës janë të bllokuara edhe të gjitha tregjet e shpendëve, si mas parandaluese për infektimet. Absolutisht se gjithë shka në kontrolë, për së parasysë është një armatë madhe veterinarë që shërben këtë punë. Sot, aktualisht, lejohet lëvizja shpendëve, dhe më thënë duke prej ashtu këtë ferme dhe me një rrezë 3 km nga këtë ferme. Tregjet kanë rifilu me funksionu, por gjithë morën fermerë duhet kënë parasysh që duhet të pajisë me 2 dokumente. Fermerët që tregëtojnë shpend duhet të jenë të pajisur me 2 certifikata, atë të vaksinimit dhe sigurisë. Importi i mishit të shpendve vijon të jetë ndaluar me shumë shtete të cilat dyshohet se janë vatra të përhapjes së këtij gripi. Deri tani virusi ka përfshirë Fushkrujën, Elbasanin dhe Fierin, ku janë shkaktuar dëme të mëdha te fermerët.